A për shkon skema e pensioneve drejt falimentimit, a janë të rezikuar aparat për 700.000 pensionistët të në qytet dhe fshat? Këto e njësëri pik pyet që lindin pasi edhe një vështrim analitik e raportit auditit të përgatitur nga kontroli lartë i shtetit. Në këtë raport jepen të dhëna shqetsuese për të ardhme në pagesës së pensioneve dhe se reforma e pensioneve kanë dalur në vënd. Në vitin 2012, numri kontribuësve të subjekteve që janë në përgjësit të drejtorisë të përgjësit me të tatimeve ishte 427.150 nga 456.157 kontribuës që ishin të programuar. Pra, kemi të bëjmë një diferencë për 29.007 kontribuës. Kjo diferencë është konstatuar vetëm në numrin e kontribuësve në sektorin privat në fund të vitit 2012, Gjëndja debitore, si paso e kontributeve të parë këtura të mbartura para viti 2005 në Institutin e Sigurimeve Shëqyrore është në vlerën 382.7 milion lek ose pas viti 2005 dhe në mbyllet të viti 2012 kapi shifrat e frikshme prej 1.8 miliard lek pra mbi 56 milion euro. Informaliteti financiar që vjen nga diferenca midis pagës që derdhen kontributet me pagë reale mujore që marrin të punësuarit është shumë i lartë. Ajo është vështirë të evidentohen nga auditimi i bërë nga KLSH pasi nuk disponohen të dhëna analitike për numër e kontribuës dhe si pas pagës faktike, por mjafton të analizohet vetëm rritja pagës minimale ku vjetër e qartasi një evazion fiskali konsiderueshëm. Nga auditimi se në shumë subjekte, pagat referuese që zbatojnë për të punësuarit në përgjithsi janë më të ulta se pagat faktike mujore që këta të punësuar marrin në të vërtet. Bazuar në ligjin për sigurime shëqërore, shteti jep në fondin e sigurimeve shëqërore diferencën në kontributit, midis shumës së derdhur nga personat e vetë punësuar në bujësi me kontributin minimal vjetor në qytet. Në këto kushte, shuma e kontributeve të paderdura në fondin e sigurimeve shëqyrore nga bugjeti shtetit për logaritet 3 miliard lek ose mbi 23 milion euro kjo shumë. Rritë së te përmi deficitin bugjetor të pensioneve cili kap shifrën 5.3 miliard lek ose 38 milion euro nëmri lartë i subjekteve debitore dhe i kontribuësve që ata përfajsojnë bartën edhe një problem të matë social, në fushën e përfitimeve nga ligji sigurimeve shëqërore pasi si rezultat i mos pagesave të kontributeve për një numër të madhë personën të punësuar në këto subjekte, ta shtetas nuk mund të përfitojnë nga skema sigurimeve shëqërore as një loj pensioni. Qeveria me planin e bugjetit të shtetit për vitin 2014 duhet të kryen ndërhyre vendimtare dhe urgjente në skema në sigurimeve shëqërore dhe të pagesës të pensioneve në Shqipëri për të evituar shkuarjen e saj drejt falimentimit të plot dhe mbajtjes vetëm nga subvencionet shtetrore.